Jemi gati, mirë. Përshëndetje të gjithëve. Këshilli i Ministrave ka miratuar sot projekt ligjin për shërbimin spitalor në Republikën e Shqipërisë. Ky projekt ligj vjen dhe kurorzohet në fakt pas një pune të gjatë ekspertësh, ndërkombëtar dhe ekspert vendas, ku synohet të kalojmë në një nivel të ri transformimit të shërbimit spitalor në vend dhe për t'i dhënë një hov të ri reformës në sistemin spitalor. Në fakt, ishte koha që ky projekt ligj të vinte, është një projekt ligj i cili do të kaloj me një herë për diskutime në komisionet parlamentare dhe është një projekt ligj i cili do të sjell një model të ri të shërbimit spitalor në Republikën e Shqipërisë, modelin e autonomisë spitalore. Autonomia spitalore vjen tashmë në këtë sistem të ri që plotësohet në këtë kuadër ligjor në përmjet kartës së performancës, një kartë e cila plotësohet si pas kritereve të përcaktuar dhe që do të vendosen me vendim të këshillit të ministrave nga spitalet të cilat kanë aftësi menageriale, aftësi administrative, aftësi organizative, pikërisht për të përfituar kartën e performancës dhe kartën e autonomisë spitalore. Karta autonomisë spitalore do të ketë disa nivele të përshkallëzuara në përfitimin e saj, pasi i hap rrugën autonomisë menaxheriale, organizative dhe autonomisë financiare të spitaleve. Qëllimi i këtij projekt ligji dhe qëllimi kryesor i ligjit në fakt është përmirësimi i shërbimeve të kujdesit spitalor, rritja e cilësisë së shërbimeve dhe sigurisht një mirë administrim i burimeve njerëzore dhe i burimeve financiare, që do të shohin në një eficiencë më të mirë të përdorimit të fondeve sa i përket sistemit spitalor, duke angazhuar kështu të gjitha strukturat, fondin e kujdesit detyrueshëm të kujdesit shëndetësor dhe gjithashtu edhe strukturat e tjera të operatorit kujdesit shëndetësor dhe të gjithë strukturat e spitaleve në vend. Do të kemi një planifikim spitalor kombëtar nëpërmjet një komiteti të ekspertëve që do të hartojnë këtë plan kombëtar spitalor. Do të kemi një organizim të spitaleve duke filluar nga spitalet ditore në spitalet bashkiak, spitalet rajonale, qendrat rajonale të shërbimeve, ku do të për herë të parë do të kemi dhe spitale të cilat ofrojnë shërbime të dedikuara jo vetëm në bazë bashkie, por edhe në bazë rajoni, pra ndryshon dhe qasja ofrimit të shërbimeve, duke krijuar kështu polet rajonale të shërbimit të spitalor në vend dhe sigurisht jep një hapësirë më të madhe spitaleve për të menaxhuar fondet e dedikuara nga buxheti i shtetit, por gjithashtu dhe për të krijuar mundësi për të rritur fonde nga burimet tjera të lejuara. Është një moment, besoj, dhe do të jetë një pikëthese aplikimi i autonomisë spitalore. Do të filloj ky aplikim në spitalin memorial në Fier. Vlerësojmë që ky aplikim do të filloj brënda këti viti me miratimin e ligjit, duke u hartuar të gjitha aktet në ligjore dhe gjitha paketa e procedurave standarde operacionale që do të na ndihmojnë jo vetëm në kostifikimin e shërbimeve të kujdesit spitalor, por edhe në planifikimin pikërisht të shtrirjes së modelit autonomisë spitalore në spitalet që do të plotësojnë të gjitha kriteret për të përfituar kartën e autonomisë spitalore. Pra, futemi në një fazë të re të transformimit të sistemit shëndetësor pikërisht me projekt ligjin për shërbimin spitalor në vendin tonë. Akti tjetër, apo vendimi tjetër që sot kemi miratuar nga Këshilli i Ministrave, është rivendosja në afat e marrëveshjes me Bankën Evropiane për Zhvillim dhe Rindërtim për sa i përket projektit të emergjencës COVID-19, duke synuar kështu përfundimin e një seri projektesh të rëndësishme tashmë të nisura, që është projekti i riabilitimit të spitalit infektiv apo COVID-1, duke synuar që të përfundojmë pra brenda këtij viti një investim të rëndësishëm në transformimin e spitalit infektiv në një qendër të referencës dhe të ekselencës së smundjeve infektive në vend, por gjithashtu dhe për të përfunduar të gjitha ato
ndërhyrje, cilat ne nëpërmjet mbështetjes pra të Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim kemi iniciuar që kanë lidhje me zhvillimin dhe forcimin e kapaciteteve spitalore me pajisjet dhe aparaturat biomjekësore që instalohen në spitalet tona përmes këtij projekti dhe gjithashtu edhe zhvillimin dhe fuqizimin e kapaciteteve të Institutit të Shëndetit Publik. Këto janë vendimet e rëndësishme të miratuara pra nga qeveria shqiptare sot. Zonja Ministre, përshëndetje, Osman Stafa, News 24. Fakt, Zonja Ministre, unë kam kryer një investigim lidhje me mungesën e 4 medikamenteve në onkologjin pediatrike në QSOT. Një lajmë i mirë është se këto medikamente kohët e fundit, si pas burimeve të mija, kanë ardhur, por dohet të dija, si janë siguruar këto medikamente, Zonja Ministre? Është një tender i cili është aplikuar, apo është një form tjetër? Dhe konkretisht, kur kanë ardhur këto medikamente dhe cila është sasia e tyre? Pyetja e parë. Atëherë, përshëndetje, faleminderit për pyetjen. Unë edhe në komunikime të tjera me median, pikërisht në mbledhjet e qeverisë, se kam bërë të ditur që janë të siguruar këto medikamente në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Nëse ju keni nevojë për një informacion më të detajuar në lidhje me sasitë e barnave, mund drejtoheni patjetër në këtë strukturë për t'ju dhënë të gjitha detajet që ju nevojiten për sa i përket informacioneve pra në lidhje me sasitë apo afatet, por gjithashtu çfarë është e rëndësishme është që ne do të garantojmë, ashtu si kurse kemi garantuar deri tani, bugjetet e nevojshme në mënyrë që të mos ketë asnjë problematik në lidhje me bugjetimin për të gjitha barnat që nevojiten në spitalet tona dhe sigurisht në veçanti edhe për barnat në shërbimin e onkohematologjisë. Të gjitha ato problematika apo sfida që ne kemi patur qoftë në periudhën e pandemisë, por edhe në vijim, ne jemi përpjekur për të zgjidhur në shumë mënyra në mënyrë që të kemi të vi në vazhdimsi pra të garantojmë furnizimin me barna dhe pajisje mjekësore për spitalet tona. Sa i përket këtyre barnave, ne kemi hapur sërish procedurat e prokurimit publik, që janë procedurat hapura, dhe që shpresojmë dhe besojmë, sepse nuk na mungon jo vetëm vullneti, po absolutisht as fondet, financimi pra, dhe gjithë bashkëpunimi i nevojshëm me të gjitha strukturat brenda dhe jashtë vendit për të garantuar furnizimin në vazhdim me barna. Këto medikamente që ju kanë sjell, prapë nuk mora përgjigjen, a është një tender, pra duhet të di mënyrën si kanë ardhur. Dhe për të vazhduar me pyetjen e dytë, e kujt është përgjegjësia që të paktën 2 vite që un kam kryer investigimin, këto ilaçe kanë munguar për fëmijët të cilët vuajnë nga smundje të ndryshme të rënda, padyshim në këtë repart. E kujt është përgjegjësia që kanë munguar këto medikamente? Është e ministrisë, është e drejtorisë? E kujt është, sepse prindërt caktuar këto ilaçe i kanë siguruar vetë në mënyrë kontrabande apo në raste të tjera fëmijë kanë braktisur me udhëzimet e mjekëve për të vazhduar dhe për të trajtuar në spital dhe kanë shkuar në shtëpi sepse këto ilaçe nuk gjenden. Kam të një pyetje të fundit. Atëherë, për sa i përket informacionit që kërkoni, lidhje me detajin, ju lutem shumë një kërkesë pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza për të marrë gjithë informacionin e nevojshëm. Për sa i përket të gjithë informacioni tjetër që ju doni në raport me ndjekjen e mëtejshme, unë me sa di ju keni çuar edhe një kërkesë në organet e prokurorisë dhe le të presim përfundimet për të vlerësuar edhe përgjegjësit. Dhe fundit, Zonja Ministre, a jepni ju garanci se për fëmijët që vuajnë në repartin e onkohematologjisë nuk do të ketë më asnjë mungesë të medikamenteve jetë shpëtuese për ta, që i siguron shteti shqiptar? Dhe a është dorëheqja garancia juaj për këtë situatë, për këtë problematikë? Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale jep garanci të plotë që buxheti dhe financimi për sa i përket barnave dhe pajisjeve mjekësore në QSOT apo dhe në çdo spital të Shqipërisë nuk do të mungojë dhe që do të ndjekim duke zbatuar ligjin dhe vetëm ligjin të gjitha procedurat që ne na bëjnë të mundur disponibilitetin me barna dhe materiale mjekësore për spitalet tona. Nëse s'ka pyetje tjera, shumë faleminderit. Mirëmëngjes. Sot bujqësia ka miratuar në Këshillin e Ministrave një vendim në lidhje me sektorin e peshkimit, i cili është strategjik dhe mjaft i rëndësishëm për të ruajtur nivelet peshkore të gjithë liçeneve dhe detrave tona në mënyrë që flota e peshkimit të ketë mundësinë të respektojë dhe
masat biologjike të kërkuara. Ky është një vendim I cili është në përputhje me politikën europiane të peshkimit, për sa I takon ruajtjes dhe vënjes në dispozicion të niveleve të rendimentit të qëndrueshëm për të zvogluar zënjet e padëshëruara dhe për të eliminuar mbeturinat të cilat kontribuojnë pastaj në një status më të mirë të nivelit të peshkimit. Jemi këshu në një sektor I cili në fakt ka pasur një rritje të vazhdueshme, mjaft I rëndësishëm për nivelet e punësimit në vend, mjaft I rëndësishëm për rritjen e eksporteve që ne kemi synuar, kështu që do të vazhdojmë ta mbështesim sektorin e peshkimit edhe me një kuadër ligjor, regulativ, të nevojshëm, të duhur, I cili përafron nevojat e sektorit me bashkimin Europian, por gjithashtu ruan mjedisin, ruan ekologjin dhe sistemet tona biologjike në mënyrë që të kemi mundësin të shfrytëzojmë këtë pasurit në tonë natyrore në përputhje me zhvillimin dhe rendimentin dhe produktivitetin e flotës tonë. Njëkohësisht, dua të përmend këtu, dhe një urdhër të dalë nga Ministria e Bujqësisë për ruajtjen e niveleve të zënjes së krapit, I cili është përmendur dhe në media para disa ditësh, që ka të bëjë me një urdhër në fakt normal të çdo vitshëm për të mos peshkuar në liqenet ku krapi tani ka periudhën e shumimit. E gjitha kjo praktikisht shkon në të njëjtën politikë që ne po bëjmë për të ruajtur ekosistemin tonë detar. Ambrozia Meta nga syri TV. Zonja Ministre, qumshi fermerëve është trenduar shumë dhe fabrikat e përpunimit po e marrin më shtrenjtë se asnjëherë, kjo për shkak se kostot e fermerëve dhe të blegtorëve janë rritur edhe si pasojë e krizës që ka ndodhur. Jeni të shqetësuar se shoqatat e përpunuesve kanë ngritur alarmin se mund të po rrezikohet falimenti këtyre fabrikave dhe pak momente më parë kolegu juaj Erion Braçe ka ngritur shqetësimin se gruri është në pikën më kritike duke sjell një rast fermeri, ai shprehet se kërkohen plera kimike më të lira, gjithashtu duhet naftë për vaditje dhe ujë dhe fermerët po rinë me ankthin se nuk din me çfarë çmimi ta shesin grurin këtë herë. Cila është zgjidhja që jep Ministria e Bujqësisë? Faleminderit. Atëherë, kriza që ne po jetojmë, sigurisht që ka prekur ndërshëm sektor, ka prekur edhe bujqësinë. Pa tjetër që ne jemi përballë rritjes së çmimeve të inputeve bujqësore, ku pjesa e blegtorisë po dhe bujqësisë ka pasur ndikimin e vet. Për këtë arsye, qeveria shqiptare I është gjendur këtë vit fermerëve, si asnjëherë tjetër, me buxhetin për mbështetjen më të madh të vënë në dispozicion, 3.7 miliard lek, patëm një mbështetje me 500 milion lek më shumë të skemës së naftës, të cilën tashmë po e tenderojmë në mënyrë që të kemi mundësinë të alokojmë sa më parë. Aktualisht kemi rreth 7300 fermer, pra që nga data 30 prill kur mbyll thirrja e skemës kombëtare, 7300 fermer të cilët janë aprovuar dhe rreth 5600 prej tyre sot që flasim, pra nga data 30 mars, më fal, deri sot, kanë marrë kartat e fermerit, pra e kanë marrë naftën dhe e kanë vënë atë në punë, pikërisht sepse ne kemi këtë sensibilitet për t'ju shërbyer atyre në kohë reale në momentin që ata I kanë këto nevoja. Për sa I takon inputeve bujqësore, ne jemi fatkeqësisht të varur nga çmimet ndërkombëtare, pasi këto çmime janë të diktuara, janë commodity, janë çmime burse. Gruri për sa I takon gjithashtu ka nevoja sigurisht për ujitje dhe ne kemi bërë investime të qëndësishme në ujitje dhe kullim, të cilat edhe këtë vit do të vazhdojmë të bëjmë. Për sa I takon blegtorisë, unë dua të them këtu që ne aktualisht plotësojmë diku te 95% të nevojave të vendit për qumësh. Kjo shifër nuk thuhet asnjëherë. Duket sikur ne na duhet të importojmë dhe kështu me radhë, por fakti është që ne sot nevojat e vendit për qumësh I plotësojmë. Sot ne kemi fabrika përpunimi, të cilat kanë standarde ndërkombëtare europiane për përpunimin e qumshit, pra sillin sot produkte mjaft cilësore, të cilat janë padyshim shumë të mira për tu edhe për tu eksportuar. Çmimi I fermerëve është rritur, siç mund të jenë rritur dhe çmimet e tjera. Më vjen mirë në fakt që çmimi është rritur I fermerëve sepse ata kështu kanë mundësinë të rikuperojnë kostot e prodhimit dhe kanë mundësinë të krijojnë një mërqënje të tyre më të mirë. Fabrikat, unë nuk kam një dieni që fabrikat janë në rrezik, besoj se kostoja gjithmonë është e transferueshme, kështu që për sa I takon fermerit është mirë që çmimi është rritur. Sigurisht që ne
hap pas hapi dhe aty ku ka nevojë që të mbështetet sektori, do të jemi këtu siç jemi për të gjithë fermerët, përpunuesit dhe gjithë zinxhirin. Fakti është që sot bujësia ka eksportuar 1 miliard 10 milionë euro më shumë se sa vitin e kaluar, i cili ka qenë një vit prapë me rritje në eksporte dhe këtu janë shifrat të pa tjetërsueshme. Ne do të qëndrojmë bashkë në mënyrë që edhe këtë krizë ta përballojmë së bashku. Nuk kam një shifër të tillë, nëse ju e keni do të isha shumë kurioze ta dija këtë shifër. Ajo çfarë ne kemi aktualisht në terren, me strukturat tona dhe çfarë shikojmë për ditë është të jemi mjaft të vëmendshëm dhe të kujdesshëm që të shikojmë parashikimin e mbjelljeve, parashikimin e prodhimit. Dhe deri më sot nuk kemi asnjë indikator që na thotë që sot po prodhohet më pak. Në qovë se sot ne po eksportojmë më shumë, që janë shifrat se istikori që ne i marim nga dogana, do të që po prodhohet më shumë. Falim derit. Mirë dita, sot miratuam në qeveri reduktimin e zyreve të gjendjes civile, nga 390 zyra të shërbimit të gjendjes civile, do të ketë vetëm 150 zyra të tilla. Kjo si pasojë e thellimit të revolucionit digital që po bëjmë për dhënien e shërbimeve publike. Të gjitha shërbimet që ofroheshin edhe online deri më sot do të jenë prej 1 majit vetëm online. Dhe si pasojë e kësaj, do ketë vetëm 150 portele në gjithë Shqipërinë për të marrë vetëm ato shërbime nga gjendja civile për të cilët duhet detyrimisht që të paraqitet qytetari apo shtetasi shqiptar, ndërsa për të tjera dhe janë plot 8 shërbime që ofron gjendja civile, do të merren vetëm online. Pra, do të jetë e shkëputur totalisht kontakti i qytetarit me sportelet fizike. Nuk do të ketë për këto 8 shërbime më shërbim apo sportel fizik, do tjetë vetëm online. Nga ana tjetër, të gjitha institucionet e administratës publike janë të detyruara që t'i sigurojnë vetë çdo dokument që duhet nga shërbimi i gjendjes civile për një shërbim që jep një qytetari. Pra, e thënë ndryshe, për ta kuptuar më mirë, në qoftë se një qytetar do të marrë një shërbim nga po themi Ministria e Arsimit dhe për të marrë këtë shërbim do i duhet një certifikat si dokument plotësues, nuk do të jetë me qytetarë që do ta siguroj këtë. Do të jetë vetë institucioni i administratës publike që do ta siguroj këtë dokument. Përfitoj nga rasti për të thënë edhe një herë që prej datës 1 maj është një sasi shumë e madhe shërbimesh që ofron administrata publike që do të jenë vetëm online, vetëm nga Ministria e Brëndshme, pra nga institucionet e Ministrisë Brëndshme, janë rreth 90 shërbime që prej datës 1 maj do të ofrohen vetëm online. Faleminderit. Disa ditë më parë ju keni zhvilluar një takim me drejtor të sharqeve të policisë për të folur lidhur me luftën kundër kanabisit. Ndërkohë qeveria pas këshillimit kombëtar tashmë ka vendosur që do të bëj legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Pyetja ime është çfarë studimesh keni bërë ju konkretisht për të bazuar efektet pozitive që do të ketë në ekonomi kanabisi, legalizimi kanabisit për qëllime mjekësore, keni pasur konsulta me partnerët ndërkombëtar dhe agjencitë e tjera lizbatuese dhe si do të kontrolloj qeveria në mënyrë që mos të kemi kultivim kanabisi në tregun informal, gjë që mund ta kthejnë te Shqipërinë pastaj në delen e zezë të Evropës për kultivimin e lëndëve narkotike. Faleminderit. Faleminderit. Në radhë parë duhet të them që nuk ka lidhje fare kultivimi i kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale me kultivimin e jashtëligjshëm të kanabisit për qëllime të tjera. Ne do i përgjigjemi edhe miratimit që morëm nga këshillimi kombëtar për ta legalizuar mbjedhjen, kultivimin dhe përpunimin e kanabisit për qëllime mjekësore dhe industrial. Dhe këtë gjë do ta bëjmë me një ligj të posaçëm dhe ky ligj do përcaktojë rregulla shumë strikte
për mënyrën se si do të mbjellet, për mënyrën se si merret licenca për të mbjellur, për vendet ku duhet të mbjellet, si dhe për bashkëpunimin me vendet të tjera apo me kompanitë të tjera të njohura të OECD-s që janë dhe operojnë në këtë fushë. Kështu që disiplinimi me ligj do jetë shumë strikt dhe nuk do ketë fare të bëjë me një hapësirë, do thoja unë, për çdo kënd që do të mbjelli në mënyrë të jashtëligjshme kanabisit. Takimet me drejtuesit e qarqeve janë takime rutinore dhe janë takime që sigurisht bëhen për çështje të caktuara, këtë radhë ishte për të frenuar dhe për të monitoruar sa më mirë të gjithë territorin e Shqipërisë në mënyrë që ky fenomen të jetë drejt zhdukjes, pra fenomeni i kultivimit të kanabisit. E bëjmë në këtë kohë sepse është momenti që duhet të shtojmë më shumë përpjekjet, sepse është momenti ku fillojnë edhe mbjelljet e kanabisit, kështu që besoj se duke u nisur dhe nga rezultatet shumë pozitive të vjetshme në lidhje me këtë fenomen, ky vit do të shënoj prapë një progres edhe më të madh në lidhje me frenimin e këtij fenomeni, që sigurisht është një fenomen që ka qenë shqetësues, por që tashmë besoj se po hiqet nga lista e shqetësimeve që lidhet me sigurinë në Shqipëri. Në lidhje me kanabisin legalizim, po, sigurisht ato janë, besoj ju jeni gazetar, ju dini shumë mirë që po thuaj se 90% të vendeve të OECD-s e kanë të legalizuar këtë, dhe vendet e OECD-s ju e dini janë gjithë vendet që po themi me standard perëndimor sot në botë, dhe këto vende kanë të legalizuar tashmë, jo vetëm madje shumica e tyre, jo vetëm për qëllime mjekësore dhe industriale, po edhe për qëllime rekreative, kështu që nuk ka nevojë për studim shumë thelluar në këtë pikë, kur pothuajse të gjithë vendet të standardit europian perëndimor, po themi, tashmë e kanë të legalizuar këtë dhe dihet ndikimi në ekonomi të sigurisht kultivimit dhe përpunimit, sepse është dhe përpunimi një aspekt i rëndësishëm i kësaj, të kanabisit për qëllim mjekësor dhe industrial. Sigurisht, nuk jam, s'mund të flas për statistikat të Republikës së Maqedonisë së Veriut, por me sa di unë, në Maqedoninë e Veriut ka pasur edhe raste suksesi, sikundër dhe raste dështimi. Ajo është çështje tregut, çështje mënyrës se si operohet në treg dhe nuk ka të bëjë fare me fenomenin per se. Kështu që ne do mundohemi dhe ne do jemi të vëmendshëm që kur përgatisim licitacionin për këtë qëllim, ti paraprim dhe të mësojmë nga gjithë gabimet që kam bërë edhe fëmijët tanë. Faleminderit. Përshëndetje. Sot në fakt, në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, vëmendja kryesore i dedikoi sporteleve, mbylljes së sporteleve dhe shërbimeve online. Ka qenë një numër i madh vendimesh, të cilat janë propozuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, 15 për të qenë më të saktë, të cilat i referohen të gjithë procedurave që po ndryshojnë për ofrimin e shërbimeve online për sportelet. Prej vitesh tashmë, qeveria shqiptare ka ndërmarrë një transformim digital të gjithë shërbimeve që ofron dhe suksesi i këtyre shërbimeve është matur, është prekur nga qytetarët, është prekur nga tatin paguesit, por është vlerësuar edhe nga institucionet ndërkombëtare. Ne jemi të vendosur që të vijojmë në këtë transformim digital, jemi të vendosur që Shqipëria të kthehet në një vend të revolucionit digital, si që tashmë është, dhe krahasuar me gjithë vendet e rajonit, dhe jemi të vendosur që të gjithë shërbimet t'i ofrohen në një kohë më të shkurtër, t'i ofrohen në një formë më cilësore dhe t'i ofrohen në një formë pa kontakt me administratën publike për gjithë qytetarët dhe bizneset. Ndërkohë, nga ana tjetër, ne kemi sot miratuar në Këshillin e Ministrave një program, programin ProSit, i cili është në bashkëpunim me
me Gizin, është një program I cili ka një kosto rreth 8 milion euro, që dikton politikat e punësimit, dikton politikat e përmirësimit të nxitjes së punësimit, dhe do t'i shërbej të gjithë punëkërkuesve të papunë me qëllim për të përmirësuar nivelin e tyre. Nuk e di nëse ka pyetje. Zonja ministre, në fakt shërbimet online janë diçka e mirë për shumicën e popullsisë shqiptare, por nga ana tjetër, si mund t'ja bëjnë dhe si do ja bëjnë mosha e tretë e cila ka vështirësi për të aksesuar këto shërbimet online nëpërmjet aparatit celular dhe si do ja bëjnë ata persona të cilët pra nuk e disponojnë një aparat celular teknologjik për të arritur drejt këtyre shërbimeve. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Në fakt ka qenë një nga shqetësimet tona kryesore, duke qenë se mosha e tretë, por edhe kategoritë të tjera, të cilat nuk janë të njohura me shërbimet digjitale, mund të kenë problematika të ngjashme. Çdo institucion do të ketë në dispozicion call centera, gjithashtu dhe bashkëverisja do të angazhohet në këtë shërbim, me qëllim që të japë të gjithë këshillimin të gjithë atyre përfituesve të shërbimeve online, që të mos ketë problematika në marrjen e shërbimeve. Ne do të jemi në gatishmëri të plotë me qëllim që të ofrojmë shërbimet e kërkuara. Faleminderit.